Stavri më dëgjon se përmende që çfarë mund të ndërmarrë Izraeli ose nëse mund të shpërngul të gjithë palestinezët që janë aty. Pyetja që do të kam po pak më vonë, a duhen shpërngulur, a janë në tokën e tyre palestinezët që jetojnë në rripin e Gazës, a quhet ky një spastrim etnik që mund të bëj qeveria izraelite po pak më vonë këtë. Do të marr pak mendimin e sigurisht. Pak më vonë, ja vetëm të marr pak mendimin e Gjergj. Çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh në lindjen e mesme? Përshëndetje Bruna. Përshëndetje, faleminderit. Drejtë në temë dhe po i përgjigjem pyetjes tënde direkte. Përse tani? Okay. Besoj se sulmi i Hamasit ka ndodhur në këtë çast, sepse konteksti rajonal në lindjen e mesme po kalon në disfavor të Hamasit dhe në disa aspekte në favor të autoritetit kombëtar palestinez, i cili qeveris bregun perëndimor të shtetit autonom palestinez, i cili pret të bëhet një shteti vërtet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndërhyrë vitet e fundit për të tentuar të normalizojnë marrëdhëniet e Izraelit me fqinjtë të tij arab. Janë realizuar para disa vitesh ato që quhen marrëveshjet e Abrahamit, ku Izraeli ka vendosur marrëdhënie me Bahreinin, me Emiratet e Bashkuara Arabe, dhe këtyre marrëveshjeve është bashkangjitur më pas edhe Maroku. Pra Izraeli ka zgjeruar gamën e vendeve arabe me të cilat ai është në paqe dhe ndërkohë ishte duke punuar shumë fort për të arritur një marrëveshje midis Izraelit dhe Arabisë Saudite, gjithmonë të ndërmjetësuar nga amerikanët. Kjo marrëveshje, në rast se do të realizohej, pra në rast se Izraeli dhe Arabia Saudite do të njihnin njëri tjetrin, do të ishte në funksionin anti-iranian në lindjen e mesme. Dhe dihet që Irani është financuesi kryesor i Hamasit. Po. Për momentin po përgjigjem vetëm kaq sepse aspektet e tjera e thatë edhe ju. Do të trajtojmë më vonë. Po,